Angelusha publikon foto e veshur sinuse, i menjëhershëm është reagimin nga shyhretja. Angelusha Salihu vazhdon të jetë shumë e njohur dhe e dashur për publikun. Ajo fillimisht u bë njohur si vajza e këngëtares Shyhrete Behluli, e me vonë si këngëtare shumë e pëlqyer. Angel vazhdon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga më të ndryshmet. Ajo sonte ka dol duke zgjedhur fustanin më të bukur për ta veshur. Kësoj pamje nuk i ka rezistuar as nëna e saj, Shyhrete Behluli. Angelusha ime, ka qenë komenti që Shyhretja i ka bërë sugaricës së saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.